Ma të ndëruar teleshikues, po takohemi edhe këtë javë me emisionin personale për të sjellur një rrëfim tjetër. Kësa javë të ftuar kemi politologun, matematicientin, po ashtu publicistin dhe autorin e shumë librave, zotin Nejmeddin Spaju. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëse gjetëm. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit. Për fillim do të shohim një profil tuaj të shkurtër dhe pastaj do të vazhdojmë bisedën. Me deklaratat që bën, ndez debatet të shumta, shpeshherë duke u etiketuar edhe si kontravers. Nejmeddin Spahiu, i lindur në Mitrovicë më 27 shtator 1964, është matematicient dhe politolog, i cili njihet si një ndër promovuesit më të zëshëm të idesë së kombit kosovar. Analizat e tij politike shquhen për kastensi kritik, guximi për të marrë me çështjet më delikate në situata të rrezikshme dhe parashikimi i proceseve politike. Ka botuar punime shkencore edhe në fushën e matematikës edhe atë të shkencave politike. Më 1987-88 qenë udhëheqës studentori Universitetit të Kosovës, kurse më 1988-89 koordinatori udhëhecve studentor të ish Jugoslavis. Spahiu, më 1999, themeloi radiotelevizionin e Mitrovicës, u promovoi debatin për çështjet më të nxehta politike e kulturore, televizion që e driton sot e kësaj dite. Ka qenë profesor në Universitetin e Tiranës, Tetovës, Prishtinës dhe në Universitetin e Hamburgut. Spahiu ka kandiduar 3 herë për kryetar të komunës së Mitrovicës. Herën e parë e të dytë ishte kandidat nga radhët e AKR-s, kurse të tretën ishte kandidat i pavarur. Në zgjedhjet lokale të vitit 2009, Spahiu ishte në balotazh me Avni Kastratin, por ky i fundit i kishte ikur atij për rreth 1000 vota. Nejmeddin Spahiu është i martuar dhe ka 2 fëmijë. Zoti Spahiu, para se të flasim pak për veprimtarinë tuaj, nuk mundemi me anashkalu një temë e cila është preokupim për gjithë botën, si që është kjo e pandemisë pra COVID-19, që ju vetëm ne shqiptarët, mirë po gjithë bota është duku përbalur me të, ndërkaq tek ne në fazat të ndryshme qofë me përbalje politike, po ashtu edhe me përbalje shëndetësore pra tek të gjithë njerëzit. Me qenë se jemi edhe në muajin e shenjtë Ramazanit, ju keni thënë që në Ramazan do të gjindet ilaçi, pse? Po, feja është eksperienca mire vjeqare njerëzimit, edhe muajt e shenjtë nuk janë kotë, ka borojnë për eksperiences mire vjeqare të njerëzimit, edhe librat e shenjtë nuk janë kotë librat e shenjtë. Natërisht, në ashtu si që është përmisuar raca njerëzore, edhe kjo ka shku paralelisht edhe me avancimin, me përsosin e fesë dhe pikërisht pandemit nuk janë një gjë e re në historinë e njerëzimit, viruset kanë përcjellur njerëzimin që nga kohët e lashta dhe vazhdimisht janë gjetur ilaçet për pandemit, kanë shkatëruar pjesë njerëzimit e tjerë, por kjo është janë shkencëtarët ata të cilët gjithmonë kanë mundësuar avancimin e njerëzimit edhe kjo nuk ndërlidhet vetëm me dijen e tyre, por edhe me disa ligje të cilët njerëzit thjesht i kuptojnë nga eksperienca, po ndoshta nuk kanë arritur akoma ti shpjegojnë shkencërisht. Dhe unë kam bërë një status aty me 13 mars, kur veç filloj, po më doj, akoma nuk ishte më duket asë një rast, a dit më duket në bromjo pra qëtë rast i parë, për këtë, dhe tani, po duket, dhe mund të gjitha shenjat janë që gjatë këti muajin bërë zbulimet më të mdhane, për bërë botën, të cilat natërisht nuk e qojnë me njëherë, deri, po mendoj të mundja, por ajo, mendoj, goditja përfundimtare që njerëzimi, ose kryesore, që njerëzimi i jep virusit, këti virusi, po shqit që ndodhe pikërisht në gjithë këti muaj.
A po vazhdon ende me shpresu që do të gjendet ilaçi apo ndoshta do zbulohet një vaksinë sepse kanë mbetur gati edhe rreth një javë. Besoj unë nuk kemi i fushës mjekësore, por unë këtë e besoj nga eksperjenca e historisë njerëzore. Zoti Zbahiwaj, ne ju besimtar? Po. Besoni? Po. Nuk jam ritualist, për shkakun që mendoj që rritet në janë për ta përkujtuar njeriun për fen dhe për vlerat që duhet i ketë njeriu, vlerat po mendoj morali borojnë për fesë, arti, kultura, morali, drejtësia të borojnë për fesë, sigurisht, edhe këto janë vlerat kryesore të njeriu. Prandaj rritet shërben për me i përkujtu njerëzit në këto vlera, por nëse njeriu i ka mjaftueshëm të qarta këto, ndoshta s'ka nevojë domethënë me përmbush rritet për me ia përkujtue vetit ato vlera. Sa i shkon që një shkencëtar i tjetë edhe besimtar? Shiko, feja edhe shkenca kanë dy gjërat e kundërta. Feja ka për bazë besimin, kurse shkenca ka për bazë dyshimin. Nëse nuk dyshon një diçka, ti nuk mund ta zbulosh të vërtetën. Shkenca merret me zbulimin e të vërtetës, ndërsa feja të cyt të besosh. Mirë po, tani këto dy gjëra janë, si të them, edhe në luft, edhe në harmoni me njëra tjetërën. Universi është i pafundëm dhe dia është e kufizuar, por të në tonë dhe i të soqeve të pafundëme. Ta historianët tonë janë të prirur të bëjnë falsifikime në mund nga shkolla që e historiografisë Enver Hoxhës, ku në fatke që është sot e kësa dite, edhe në zonë se të studentët tonë mësojnë një historie të gënjeshtërës në 90% të rastëve. Dhe kjo është tragjike për mbrezët e... Për cilin pjesë të historisë po fletë një profesor? Për të gjitha pjesë të historisë. Për gjitha pjesë të historisë shqiptare? Për gjitha pjesë të historisë, për shambull. Preja sojnë, për shambull, që në zonë se të studentët tonë mësojnë që për periodën e lirët shqiptarëve, kjo është vetëm një tezë, nuk thuhet që është vetëm një hipotezë, domethënë, por thuhet që merret sikur është fakt. Ose periodën e gjuhës shqipe nga gjuha ilire, kjo nuk është e vërtetuar më shkencërisht, asnjë rast tjetër, edhe këtë thonë edhe Noel Malcolm, edhe këtë shkencëtar tjerë historiantë më të rëndësishëm. Se edhe ju mendoni që periodën e shqiptarëve nuk është ilire? Jo, nuk mendoj që nuk është ilire, por nuk është e sigur që është ilire. Nuk është, shkenca nuk e ka vërtetue se nga është periodën e shqiptarëve. Po jo në arkivat të cilat, jo në studimet shumë të cilat janë bërë. Janë studimet, po studimet më serioze nuk e kanë konfirmu këta. Në më thonë është një hipotezë, si kur tash për shambull avionin Malaysia Airlines që ka humbë vitin kurke 2008, më ndohet që është diku në oqeanin atje indian, por kjo nuk është e vërtetuar, pëse nuk është gjetë akoma avionin. Aja është vishë një hipotezë që ka ratje. Po, vetëm kjo është diçka tjetër, sepse të flasim për historinë e shqiptarëve është një... Po, flasim për historinë, po nuk ka asë një studius serios që këtë e ka vërtetuar. Nuk është në dokumentacione. Deri nuk është e vërtetuar. Mund nuk është e vërtetuar. Ma thuaj emrin e shkencëtarit që ka vërtetuar. Po në librat historisë, po në librat historisë të shkruajnë shumë historianë pohojnë, por kjo është vetëm hipotezë. Po nuk është i lirëve që po thoni, nuk është e vërtetuar. A keni aludoni se në çka? Ku mund të jetë periudha e shqiptarëve? Unë besoj që më e gjashme është që periodën e shqiptarëve është pilerve. Por që besoj, kjo nuk do më thonë që është shkencërisht e vërtetuar. Që edhe më vjetër janë pelazgët atër i lirët. Nuk është, edhe të ke fundit është vështirë me vërtetue periodën e ashtë të largët. Sepse mungojnë
Tani edhe grekët aktual e morën si të vërtetë pacënueshme që kanë me periudhën prej grekëve të vjetër. Por as kjo nuk është e vërtetuar. Edhe rumunët kanë periudhën prej dakëve, por as kjo nuk është shkencisht e vërtetuar. Onto janë vetëm hipoteza. Por unë mendoj që studentëve dhe nëzënëzët tonë duhet ju prezentohet ashtu që më sakt, nuk dihet nga është, por besohet që periudha e shqiptarëve është nga i lirëve. Do më thonë teza më besueshme, më shumë gjasë është kjo. Edhe pasaj ka dhënat e po më dhej gabimet të tjera, prej asaj që për shambull të kemë po të lexosh historinë e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, thu Skënderbeu thotë në rrafshin ndërkombëtar. Çfarë rrafshin ndërkombëtar kur s'kan ekzistuar kombet në atë kohë? Ndërkombëtar, do më thonë, marrëdhënie ndërmjet kombëve dhe nuk bëhet fjalë për kohën e Skënderbeut kur s'ka ekzistuar asnjë komb në fytyrën e tokës, por marrëdhënie ndërkombëtare. E ka pas marrëdhënie diplomatike sigurisht, por jo marrëdhënie ndërkombëtare. Për marrëdhënie ndërkombëtare ne flasim për Revolucionin Francez dhe a ju kanë ditur ndoshta kjo temë që të merreni shumë me çështjen e Kosovës dhe Shqipërisë? Të shohim një fotografi të gjitha publikimeve, librave të juaja. Janë të gjitha të përmbledhura në një fotografi, ja kjo. Apo kjo është libri i fundit, ëh. Akoma Kosova ishte shiruar, akoma nuk ishim një komb, por është besimi im që ne po shkojmë drejt kombit. Dhe kjo po shkojmë drejt krijimit të kombit, gjë që u vërtetu në vitin 2008. Ky është një National Awakening Process Among Orthodox Albanians, është një punim shkencor që kam bërë në Universitetin e Hamburgut dhe ti kam botuar për çështjen e zgjimit kombëtar në mesin e ortodoksëve shqiptarë, edhe ku flas për konformimin shqiptar, domethënë shpjegoj pse komunitetet fetare ndër shqiptarë domun kanë qenë të ndara në shekullin 19, si vjen deri te ngjizja e tyre në një komb, pse ideja kombëtare fillon së pari tek ortodoksët shqiptar, por përfundon është e fundit ajo që e përmbyll konformimin shqiptar. Kombi në inkubator është botuar në Prishtinë në vitin 2010 dhe kjo nënkupton që kombi veç ka lindur, por është akoma i mbrojtur, akoma i, si më thonë, në fuzionin e aladve protektorëve të tij. Foshnjëria e kombit kosovar është në vitin 2014, në fakt, është botuar kur, të më thonë, tash veç kombi kështë e lindur, ishte një foshnje, dhe ngritja, në fund 2017, të më thonë, kur ngritja, kur foshnja ngritjet në këmbët e veta. Të më thonë, kjo ka kuptimin, të më thonë, sepse edhe si pas definicionit e Renanit, kombi është një frym, është një shpirt, është një gjë gjallë, të më thonë. Profesor, a besoni ju në Shqipërinë etnike? Në bazë gjitha këtyre që i keni shkru, gjitha publikimeve, gjitha studimeve të cilat i keni bërë? Shqipëria etnike, do më thonë, është ideja rilindi dhezve, kur ata kanë njësë idene e krimit të kombin shqiptarë, kanë mendu që kombin të bëjnë bëj bazën etnisë shqiptare. Korpus etnik, do më thonë, janë të gjithë shqiptarët që flasë, të gjithë ata që janë me priorët shqiptare, gjuhën e gjakun. Dhe është, kjo ka qenë paka shumë ideja sa me frashtit se nga do t'jenë kufit e Shqipëris. Në fakt, në kohën kërë ka shkru sa me frashtit, kjo pjesa mbi Kosovën të Tenishi, krejnë kjo veç ka qenë e marën prej edhe prej Sërbis dhe shqiptarët kanë qenë debuan prej tip, edhe kështu që sa me frashtit bën kufinin pak më këndej. Por, kjo gjë nuk është realizuar për shkak faktorëve të brendshëm dhe të jashtëm, dhe unë kam besuar në këtë, të mundë si në zonë që më rritur me këtë edukatë në historinë, letërsinë që kemë mësuar në viteve të 10-ta në Kosovë,
se kjo është ajo zgjidhja kur do të krijohet Shqipëria etnike, se ne ka kriju Gjafer Deva në vitin 1923, por atëherë naturisht, por në vitin 1991 kanë kuptuar diçka tjetër, duke qenë këshilltar politik i Sa Brigodës, i njëri prej politikanëve më të pjekur në Shqipëri, dhe njeriu që në atë kohë ka qenë përkrasi më i madh i Kosovës. Unë kam marrë pjesë në takimet e tij, edhe të sekretarit përgjithshëm të atëhershëm Qerqis, doktor Qerqis Mingo Matajt, Partisë Republikane në Shqipërisë, takimet e dyve me diplomatë të huaj, edhe kam parë që edhe nga bisedat e tyre, edhe nga përshtypjet që kishin ta diplomat me bisedat që kanë pas me Sali Berishën, me Skënder Gjinushin, me Fatos Nanën, me politikanë të tjerë të Shqipërisë, Gota ishte përkrasi më i madh i Kosovës. Dhe ai ka pasur edhe pyetje të tilla, për shembull, çfarë do të bëhet me Kosovën kur ta heqim nga kthetrat e Serbisë. Domthonë, për mua tash imagjinoj në atë kohë, unë kam qenë 25-6 vjeç, edhe duke jetuar në ankthin asaj sa po qlirohemi, apo kur do të heqim qafën, kur dëgjon diplomatë të vendeve të fuqishme që thonë kur të heqim nga kthetrat e Serbisë, ka qenë një lajm shumë i mirë, po. Shumë mirë, shumë i gëzuar, se Kosova do të çlirohet një ditë. Edhe pyetja ka qenë çfarë do të bëjnë, ti bashkohet Shqipërisë, ti bashkohet Maqedonisë, apo të bëhet e pavarë. Edhe Sa Brigodo thotë jo, të duhet të bëhet e pavarë, thotë sepse ti bashkohet Shqipërisë e rrezikon Shqipërinë. Në çfarë kontesti do ta rrezikon të Shqipërinë? Rrezikon ekuilibrat e brendshme shqiptare, me raportet mes Veriut të Jugut, raportet mes muslimanëve të Krishterëve. Raportet e brendshme shqiptare, jo sa i përket marrëdhënieve me jashtë. Raportet e brendshme, se marrëdhëniet e jashtë nuk i përfaqëson Shqipëria, po mendoj për skenën ndërkombëtare, për politikën ndërkombëtare flasin Amerika, Anglia, Rusia, Kina. Shqipëria nuk ka zë, aty është vrimë e fundit e kavallit. Por pyetja shtrohet për diplomatëve të fuqishëm, të vendeve të fuqishme, çka do bëhet, domthonë nëse ne ja marrim Serbisë, Kosovën, çka do bëjmë me të? Shqetësimi ishte se kosovarët nuk kanë traditë shtetërore, nuk kanë idenë e shtetit, kanë jetuar të rëbruar, tërkohën, edhe ata s'dinë si të ndërtojnë shtetin. Qa du bëjmë me ta? Duhen miliarda për mimësu ata që shme mbajt shtetin. Du të investim shumë i madhë. Më e letë du të ishte nëse du t'ja bashkanëgjisim Shqipërisë, ose du t'ja bashkanëgjitim Maqedonisë. Edhe me Maqedoninë të nuk funksionon, me Shqipërinë prish ekuilibrin, më është që i vetëm zgjidhje është pavarësia e Kosovës. Ndërkohë që politikanë tjerë Shqipërisë kanë folën vetëm për autonomi, atër në atë kohë për autonomi brenda Serbisë, jo për një shtetë të pavarë. Dhe u pa që... Po flasim për vitet e 90 në atë kohë. Po flasim për vitet 1991-92, në mënë këtë kohë kur unë edhe kam kriju e përndaj edhe libri, ko jam një ekuilibri shqiptare, dhe mund kam kriju idejnë pse Kosova duhet të jetë, dhe më thonë, një shteti pavarur, edhe pse duhet jetë një kombi veçantë në reprezentim ndërkombëtare, sepse na bëjmë për të kriuar marrëdhënie ndërkombëtare, duhet me qenë kombë, se marrëdhënie ndërkombëtare në marrëdhënie ndërmjet kombëve. A nuk dhe të paraqiteshim në marrëdhënie ndërkombëtare si më të fuqishëm, po të ishim bashkë me Shqipërinë? Po, nëse do të kishte një homogenitet, nëse do të kishte një zë, po nëse kjo do të funksiononte. Mirë po, këtë e ka vërtetuar, ai që ka bërë bashkë Shqipërinë, ka qenë Gjafer Deva. Tek tani janë zbuluar dokumentet e CIA-s amerikane për lidhjen e tretë Prizrenit, edhe për Gjafer Devën, ju e keni vrejtur deklaratat e fundit Vučićit, i cili thotë se është për neve ma fatale ka qenë lidhja tretë e Prizrenit, se lidhja pare e lidhja dytë. Për lidhën e parë të Prizrenit, zonësë dhe studentët tonë mësojnë, po mdej naturisht të mësojnë pak të, jo pak, po shumë të shtërëmbruar, por diçka din për lidhën e Prizrenit, që ka qenë një ngjarje e rëndësishme. Po për lidhën e dytë Prizrenit, vështirë që gjendet, po mdoj,
ndonjë në shkollë të mesme të paktën nuk e kam kaos që e mësojnë nxënësat tonë. Lidhja e dytë e presidentit është kam ndodhur për 16 deri në 27 vitin 1943 dhe pas që kapitullon Italia, patriotët shqiptar nga Kosova e Maqedonia, Sanxhaku mbledhen aty dhe vendosin çfarë më bë për me çfarë do të bëhet tani kur ikun italianët, edhe aty vendoset një që një të mëkëmbët shteti shqiptar, Shqipëria, e dyta që të organizohen për mbrojtjen e kufive dhe të rezultati sa kur regjimi Trojica zgjedhet kryetari i parë Lidhje dytë, prezident më vonë ai bëhet kryeministër edhe kryeministri i Shqipërisë. Por ky para kësaj mbledhje para prindit ta kemi Gjafer Devës me Neubayerin, përfaqësuesin kryesor të Hitlerit për Ballkan, ku ai parashtron kushtet, nëse doni që gjermanët të priten në mënyrë miqësore në trevat shqiptare, atëherë ju duni, domethënë, një të mos ndërhyjnë në punat e brendshme të shtetit shqiptar, ku prezenca e trupave gjermane në Shqipëri do të jetë vetëm për të siguruar që anglezët dhe amerikanët nuk do të sulmojnë nga bregdeti shqiptar. Edhe pastaj çështja tjetër ka qenë që krahina e Mitrovicës, Mitrovica, Vushtreja, Podujeva, Noj Pazari, Senica që ishin krahina autonome në kuadrë të shtetit sërb që kishte ngelur pas që sulmoi Hitleri Jugoslavinë dhe i krijoi shtetin e pavarur kroate, Maqedonia bashkangjit një pjesë e Maqedonisë, Bullgarisë një pjesë, Shqipërisë e tjerë, ti bashkangjitët të Shqipërisë. Kjo është lidhja e dytë e Prizrenit dhe Recep Mitrovica si kryeministër dhe Gjafer Deva si ministri i punëve të brendshme qeverisën Shqipërinë në kufit më të mëdhoj që ka pasur ndonjëherë në historinë e vetë ekzistim. Mirë po, çka ishte rezultati i kësaj Shqipërie, i kësaj Shqipërie etnike? Ishte lufta civile që shpërthejmë në Shqipëri për shkakun që kishte dy mentalitetet tashmë të kryuara të ndryshme. Mentalitetin e shqiptarëve që kishin jetuar që 30 vite një shtetë pavarë dhe shqiptarëve që kishin jetuar në Sërbinë, në Kosovën, në Maqedoninë, në Sanxhak. Dhe pikrisht nga këto përvoja, Gjafer Deva, kur ik në Amerikë, kur kryen lidhën e tretë e Prizrenit, me 27 nëntor të vitin 1966, ai thot që më Kosova nuk do të bashkangjitet Shqipërisë, po do duhet bëhet një shtet i pavarur, edhe do të duhet të qirohet nga Jugoslavia, edhe bindë si jenë amerikane që duhet të përkra shkatrimin e Jugoslavisë, krijimin e shtetit pavarur të Kosovës dhe mos bashkangjitjen e tij Shqipërisë. Dhe tash ne nuk mund të jemi as më të mençëm, as më patriot se Gjafer Deva, i cili ka kriju Shqipërinë etnike, edhe në fund e ka pa që kjo nuk funksionon. Kështë një diçka që nuk ka funksionuar në atë kohë, pse do të funksionoj tani kur ekzistojnë në mes nesh ekzistojnë 100 vjet ndarje. Nuk ka funksionuar atë kur ka pasur vetëm 30 vjet. Ideja është që një bashkim i tillë në mes të Kosovës dhe Shqipërisë më shumë do të krijonte probleme të brendshme. Po, se sa që një kohezion edhe një fuqi, domethënë që do të tek e fundit ne nuk po arrim ose opinioni jonë i gjerë nuk e din vlerën e aso që do të thotë me qeni pranuar si komp. Shikoni, George Bush, nëse keni po prononcimin e ti, a i thotë, kore një, me 18 shkurt vitit 2008, thotë ka vendosur ta një Kosovën si një komp të pavarur, e sovran. Do të thotë, nëse... Jo vetëm si shtet, po. Jo vetëm si shtet. Do më dhënë, sepse si shtet, shiko, shtet është edhe Colorado, është edhe... edhe Teksasi, për nuk është kom. Dhe shumë në një flamurin e Kosovës në ekran dhe do ta komentojmë. Ky është propozimi im për flamurit Kosovës që kam bërë me 26 shtator të vitit 1999 në editorial të publikuar në Koha Ditore, në faqen e parë dhe në faqen ku botohen editorialet, ku kam thënë që Kosova duhet të ketë tani ushtiru, po duhet të bëtë shtetë edhe komp, edhe duhet i këtë simbolet e veta komptare dhe kam përpëzu që flamuri Kosovës të duhet kështu.
Himni Kosovës tjetë kur ka ra kushtimin Kosovë. Më vonë, unë këtë kam diskutuar edhe me presidentin Rugova, a është pajtuar që kur ra kushtimin Kosovë duhet tjetë himni i Kosovës, por për flamurin nuk ka qenë dakord, sepse ka thonë këj përmban vetëm gjeografi, dhe jo dhe histori. E pse ju i keni zgjedhur pikërisht këto dy ngjyra? Sepse, shikon, çdo komp, kur lindi ka shqetësimet e veta, edhe çka ka qenë shqetësimi imi në asaj kohë, ju po shihni, domethënë nga disertacionin që kisha bërë më përpara, para luftës, tendenca serbe për perceptimin e Kosovës, domethënë për rrezikun e perceptimit të Kosovës kam shkruajt që në vitet 92, 93, 94 në vazhdimsi, ka qenë rreziku i lëvizjes së kufive të Kosovës. Të Kosovës. Domthonë, unë atëherë nuk kam dyshuar që do të ndodhë ndryshimi i kufive me Maqedoninë. Që shqetësimi më tregua dhe më i thellë, por ajo ndodhe. Nuk kam dyshuar që do të ndodhin kufi, ndryshim kufini me Malin e Zi. Malin e Zi, po. Po ajo fatkesisht ndodhi, por shqetësimi im ka thënë që mund ndryshoj kufini me Serbinë. Edhe pikrisht për këtë shkak, kam dashur ta mitizoj, të krijoj mit nga kufit e Kosovës, në mënyrë t'i vëmë në flamur këto, që t'ja bëjmë të qartë se cilët që banë në Kosovë, se cilët bari, se cilët njeri, dhe më thonë sa do të thjeshtë, që kufit e Kosovës duhet jenë të paprekshëm. Edhe që të mos t'i jetë ides se ndryshimit të kufive. Të ke e lidhur me këtu dy ngjyra. Po, a me ngjyrat, po mëndaj një, dhe më thonë, kjo një Kosovë si një jullë që shkelqen, hapsirë në katër, dy ngjyra verët si ngjyra pasurisë, dhe më thonë Kosovë si një ari, dhe më thonë një vlerë, që shprej dashurin ndaj vendit, ndaj Kosovës. Kjo ka qenë ideja, dhe më thonë, edhe unë këte kam biseduar edhe në zyren time me ambasadorën Tina Kajdano në prill të vitit 2007, ku atër kur vendosej për kufit të Kosovës, dhe është aktualisht flamuri i cili është sot, është pikrisht ky, vetëm se në shtuar yjet. Ka qenë ideja, është njësaj, dhe më thonë, a mendoni që janë frymzu nga kjo ideja jota, apo qëfar? Jo, nuk janë frymzu, është marrë, na kemi diskutu këto, po vetëm se ka qenë shqetësimi. Për bjenë që ju jeni autori i flamurit Kosovës. Në fakt, edhe pse ju zyrtar, sepse mirë po... E pse ju zyrtar, pse nuk është bërë publike, zyrtare? Sepse që ta spikoj historinë, dhe më thëmë, dështë kjo është interes me ditë publiku, sepse... Ambasadorja dhe Amerikanët kanë qenë të interesuar që autori i flamurit tjetë dikush që ka qenë pjestari u QK-s. Edhe ka qenë pytja, atë pengon ty që pak me modifiku këtë flamur, këtë me i bëni modifikim që kjo autorsin me marrë dikush që është i u QK-s. Këmë thonë, jo, s'ka problem, vetëm dë bëtë Kosovë me flamur, nuk ka, a kene ide si kishë mujtë me modifiku, me gjitha të ju i mbani të drejta të autoriale, të flamurit apo ju? Fatkesisht jo, por nuk ka kërë shumë rëndësi. Dhe unë i kam dhënë ideja fërgjistuarë, po, ndështë a kësha, qa me ndonëti se mund të, më thonë, të shkrujmë këtu Kosova, mbi flamur, shini, gjasht gjerma. Dhe, atëhere, i themë, po, tha, po, tash me shkru, tha, a Kosova, a Kosovo, a dhe në të shqo, se Kosova, shku, në gjithë mund, kur flasë në anglisht, e përdori, po mëdoj me Kosova, ashtu si e ka përdori dhe Ibrahim Rugova, gjithë mund, Kosova, kur ka shkru, që pëtë një Muhammed Hamitin, për shambull, gjithë mund, kur ka përkëthyjë për Ibrahim Rugova, gjithë mund në anglisht, e ka shkru Kosova, e ka shkru Kosova, jo Kosova, edhe atëherë thëtë po mirë që shme bo këto punën e A ose O ose këtu edhe haqë se mendojmë më vonë dhe pastaj kur ka dalë, kur është publiku flamuri me gjas yjet jenë përdor si simboli shkronjave të Kosovës por kur është pytur aj që ka dalë zyrtarisht autori flamurit aj sëqarime që i ka thonë për këto pëse njyrat, pëse këto, kanë qenë ato sëqarime që i kam pasu në të shkrumën në fletën e mbrëma. Po, ju e keni dhe në lejë, nga kush jeni eftu
Zotis Lahiu ju për... Me ambasadorin amerikan. Me ambasadorin amerikan. Me ambasadorin, ambasadorin amerikan. Po. Unë kam thënë edhe në mesërtarët e tjerë, natyrisht, se ne po mdej se kemi diskutu këtë shumë ma gjatë edhe në tunë. A keni bërë publike këtë ndo njëherë? Qështjën e flamurit gjitha këto që po i thoni tani? Qështjën e flamurit në bërë publik, po mdej kjo procedurë me ambasadorin amerikanën, nuk e di, nuk më kujto që i kam thënë ndo njëherë ma përpore, dështëta dhe kam thënë, po mdej, por si do qoftë, tani kur bjenë punë, kur sulmohet flamuri, për shumë, unë jam gjendje, dhe më thonë, mu përla dhe me Hashim Thaqen, dhe me Ramush Radina, dhe me Albin Kurten, dhe me Sëcin, sepse, kurse për shumë, ai që është autor formal, që njët si autor, dhe më thonë, nga opinioni, që ka mërshë problem për punën e dizajnit të flamurit, e për nuk bëhet i gjallë, për shumë, nuk e në gjeni me Shah Albin Kurtin, ose Ramush Radinen, ose Isa Mustafën, ose Hashim Thaqen, atje pëse po në përkam bë flamurin e Kosovës, kurse une këtë bëjmë, pavarësisht konsideratave që kam për së cilin për i tyre, apo për këtë do tjetër, dhe më thonë, kur do që rivalizan flamurin e Kosovës, që është edhe me flamurin shqiptarë, ose me cilin do flamur tjetër, sepse, naturisht, e ndjej, edhe kështu do duhet të ndjenin gjithë qytetarët e Kosovës, të ndjenin jo se një gjithë të imponuar, por një gjithë dhe më honë të tamam që në përfajson ne, që i përfajson shqiptarët e Kosovës në rotë parë si kom në Kosovë, edhe që është shenjë e dignitetit dhe tjere, që përceptohet. Shikoni, unë shumë të flamurin e Kosovës, po. Kër kam qenë në RTS, në debat me Ivica Dačićin, unë e kam pasë këtu në të kamera e fokuson të flamurin në edhe kër kemi dalë për emisionet veteran të luftës, ati kam protestuar dhe e shonin Dačićin, pse për lejon që shqiptari parasyve të tue ta ketë flamurin shqiptar, një flamurin e Kosovës. Ma dje dhe njerë e kam dëgjuar në televizion, babane Majlinda Kelmendit thët, ajo e ka ngrit lartë flamurin shqiptar. Në fakt, e kështë ngritur flamurin e Kosovës dhe i ka bon derin matë malë që mundet flamurit Kosovës edhe shtetit Kosovës edhe kombit ton duke ngrit flamurin bi flamurit e tjerë, por do të dalim tani tek një fotografi tjetër, edhe do të komentojmë natyrisht që lidhet prapë me temen. Do flasim pak për dialogun Kosovë-Sërbi, gjithashtu ju keni shkruar, keni dhe mendimet të ndryshme rreth këtij dialogu. Kur ka lindur ideja si pas jush për këtë dialog? Për qenë se Kosovë është një fazë pëthuajse se përfundimtore. Dialog, më thonë, më njerë pas përfundimit luftës. Dhe më thonë, unë kam përkra idejnë e dialogut në atë kohë kur askush prej ndërkombëtarëve nuk kanë guzua së me përmend. E kam thënë që na tash duhet, u shirum, por aje që na duhet tash me regulua raportet me Serbinë. Edhe duhet, se dinë nëse opinion e dinë, po unë kam udhëhequr delegacionin e parë të Kosovës, të qeverisë të Kosovës, në Beograd për të pagjeturit. Marveshjen e kanë nëshkrua atëherë deputeti Zekulli, Ragip Zekulli, ka qenë deputeti LDK-s, kam qenë bashkë me Ragipin, me Arsim Gërgjalliun, edhe me nënën Ferdonije. Po. Edhin, nëna që ka fmite dhe burin e pagjetur, atje në Beograd, dhe ku është bërë marveshja parë në mes të faktikisht mes të delegacionit Kosovës dhe të Serbisë, ku është konstatu numëri të pagjetur me ndërmjetësimin e kryqit të kuqë ndërkombëtare e tjere, ka pasur shumë probleme, sepse këtu Serbia për mes argatëve të vetë në Kosovë i bëndë që krijonte një opinion që nuk duhet na me shku me bo marveshje me Serbinë, në ndërkohë që Serbia ishte vu para trysnisë së ndërkombëtare që të bënte për punën për të pagjeturit, sepse thonin nuk bën me shkue
nuk është një delegacionit të Serbisë për Jugosllavis Odaloviqi, që ka qenë njëri Miloševićit. Edhe dyta që aty në tekstin e marveshjes po shkruan fjale konflikt dhe fjale, edhe jo fjale luft. Edhe atër, duke qenë këshilltari i Ramushit, i ja kam sqaruar, edhe e ka akceptuar dhe këtu qëndron merita e tij, domthonë që nëse arrin mja sqaruaj është më një herë e vënë zbatim atë çfarë e kupton që është e drejtë edhe e dobishme për vendin. Që edhe pse në fakt në Beograd shkum tek pas që Ramushi shkoi në Hag, por edhe këtu qëndron merita e atëherë zëvendës kryeministrit Adem Salihaj, sepse prapo paraqiten njerëz të cilët donin ta pengonin shkurin dhe marrëveshjen. Unë sqarova që një mas pari ne nuk duhet të shqetësohemi për atë se kush e përfaqëson Beogradin. Sepse nëse na bëjmë vërejtje që s'mund ta përfaqësoj Serbinë Odaloviqi, atëherë ata mund të thonë s'mund ta përfaqësoj Kosovën Ramush Haradinaj. Po, po. Kështu që na nuk ata na vendosëm kush do të na përfaqësoj ne, ata kush do të përfaqësoj. Edhe tek e fund më mirë është që është dikush që ka lidhje me regjimin Milošević, se dikush që ka lidhje me Xhinxhiqin, që mund thotë që nas nuk e dim valla çka ka bëu Milošević. Po ai smunët me ik përgjegjësinë duke qenë njëri i Milošević. Dyta, fjala luftë dhe konflikt. Luftë bëjnë kombët mes vete. Mirë po, neve Serbia nuk në një për kom. Me akceptu fjale në luftë, e pranën që ka pas luftë mes NATO-s dhe Serbisë, po ju mes luftë mes Serbisë dhe Kosovës. Sepse nëse do të pranën të këtë, faktikisht do të pranën të që Kosova është shtetë dhe është kom. Edhe na të krymë punën njëherë, punën e të pagjetur, e na luftën për pavarësinë e Kosovës e vazhdojmë më të tje. Kjo s'na pengon që në të ardhmen, edhe nëse pranojmë këtë termin konflikt, që të mos vazhdojmë për pavarësinë e Kosovës. Kjo është njësoj si kur thash në luftë, nëse ti ke zonë robë ushtartë i Miloševićit, edhe i ka zonë disa shoktu robë, dhe thash ti nuk mund është me i dhunë, kush me thonë dhejta njofështi pavarësinë e Kosovës, nësë kam e tilshu këta ushtarë që ti këmë zonë në pengë, po i thu, këthemi ti ushtarë të mi, unë po ti këthej këtë atu, për me skryqit kuq, edhe pastaj pasoj lufta vazhdojnë, ti prape vazhdojnë luftën për qëllimin tënë. Edhe kjo ka qenë, dhe më thonë, kjo ka qenë edhe decizive, dhe më thonë që prej atëheri tash numëri atëherë më duket, më sa më kujtohet, ka qenë dikuni 3200 pagjetërve, tani dikuni janë rrëth 1600, më honë në këto 15 vite, gjysma e të pagjetërve veç jenë këthy kufumat e tyre, besi që ka qenë një sukses shumë madhë. Në këtë nivel të cilin ka arritur dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë, sa e një kënaqër, ju si eshin nga kjo perspektivë? Shumë pak, për kjo një, dhe më thënë, ka qenë aleatët tonë kanë bo presion jo të madhë, presion jo të duhur ndaj Serbisë, por arsyet që ata i din vetë dhe ne nuk mund t'i detyrojmë, na veç mund t'i nëzisim ata që t'a bëjnë, a e bëjnë, a se bëjnë, na nuk kemi punuar sa duhet, dhe më thënë që mi nëzit aleatët tonë mi bo presion Serbisë, e dyta, ne nuk e kemi kuptuar në fillim, dhe më thënë si shushëri, dhe pëse unë vazhdimisht kam insistu që duhet këtë dialog, është interesin tonë, që sa ma shpejt me Serbia me pranu faktin që ne nuk në ka mon neve nën kontrol, që është në interesin e soj me njoft pavarësinë e sovranitetin e Kosovës, që me pas relacione me ne, ajo naturisht kërkon një pjesë, një qmim për këtë. Pse po e kërkon veriun e Kosovës Serbia? Sepse nëse unë ty ta marat laps nga dora, edhe nësaj laps vlen një euro, ti deri sa të më bësh për hajrë, me thonë për hajrë të qoftë, ti këshyrë me nëzirë, unë gjithmonë jam në rrezik që ti kime më sulmu për mua marë lapsin që ta ka marën ty. Edhe ti, atërë, thua di shka me ta bo për hajrë, që së po ta lypi një jarë, po ami 10 cent të pakten. Për me ta bo për hajrë. Dhe ajo po lypi një shmim, cilin na, si shushit, duhet me diskutu se qka jemi në
po mendoj çka nuk na rrezikon neve. Pikërisht është veri u kërkesë atyra. Për shumë arsye, domthonë sepse janë pasuritë natyrore, Mitrovica është pikë takim i katër lumenjve, historikisht këto proceset po mendoj politike që janë gjeneruar në këto 100 vjetët e fundit, ka nisur Mitrovica në shpëndar në krejt Kosovën dhe madje edhe në krejt trojët shqiptare. Që ta zësh një pikë strategjike është ta kesh Kosovën, sikur më thon, me një zon për krah me ngjele, me smelon me lëviz. Ajo çka Serbia kërkon është që edhe nëse detyrohet me njoft pavarësinë, suverenitetin e Kosovës, formalisht de facto me pas në dorë, siç e ka Bosnia e Hercegovina, për shembull. Bosnia e Hercegovina është antar i Kombut Bashkuar, është formalisht një shtet i sovranit pavor. A mendoni që do të ndodh ky shkëmbim i territoreve siç është përmendur më herët? Unë tërkohën, domethënë që këto 30 vjet e luftoj që kjo mos më ndodh. Po ndër ky është rreziku më i madh që i kanë usët Kosovës, prandaj sfigova pse në flamuri duhet më qenë pse është po flamuri kësaj sfide. Atëherë është dashur të jetë kjo pjesë e negociatave. Shkëmbimi i territoreve. Po, shikoj, tani Amerikanët për me cytë Serbinë në dialog, është dashtë me josh me diçka, është dashtë me josh edhe me gjërat që asoj i pëlqejnë. Po kjo nuk do me thonë që i japin krejt ata. Kështu që ata e kanë josh, po mirë, hajde muj me bo vish kryesor më marrë vesh. Edhe Serbia i ka tregu tash se çfarë, unë e kam bërë publike në disa televizion edhe në Top Channel, 21 edhe në RTK, e thurë, ne para 2-3 vitesh, një grup intelektualisht edhe politikanësh nga Kosova, kemi qenë në dialog në rregullat e Chatham House në Beograd, me përfaqësues serb, politikanë dhe intelektual serb, për qysh me lidhë kryet dialogut. Edhe e kam thënë që aty kam diskutuar i pari, edhe kam thënë që na le ta tregoj Serbia çmimin, na po kërkojmë me na njoft Serbia, Serbia le ta tregoj se çfarë po kërkon edhe na ta dim realisht am jem gjeni me paguat çmimin apo jo. Si mendoj që do të përfundoj kjo, meqense s'kemi shumë kohë. Si do të përfundoj, ashtu si besoj që do të përfundoj në mënyrë të tillë, ashtu si realisht do të merren amerikanët me Beogradin vesh. Edhe çu do të merren vesh, që dhe tjetë pazari përfëndimtar, e kam shtirë të paragjykoj, por unë përshpresoj që ky pazar të mos jetë i rëndë për Kosovën, mos jetë i tillë që dhe të dëmtoj të ardhmen e Kosovës. Sigurisht që Amerikanët e kanë ato parasysh, edhe ata sigurisht janë nanën tonë, për shkakun se Kosovën e konsiderojnë biznes të vetin ndërkombëtar, dhe sepse ata kanë investu me miliarda për me shliru Kosovën, edhe nuk e japin qatë lotë, por naturisht aty intereson, interesi jonë edhe i Amerikanëve në këtë rasësht që Serbia tani e Kosovën, që këtu nuk e kuptojnë shumë në Kosovë, nuk e kuptojnë pse duhet, pse duhet që njëherë Kosovë me pas shpinën sigur që tjetë antari mekanizme ndërkombëtarë, që të vlenë e drejtë të ndërkomtarë. Edhe në qovë se do të kemi shkëmbimet të teritorëve, po thoni që është me vleshme... Jo, tash nëse unë do të pytëm, nëse unë do të isha përfajsusi Kosovës, i zgjedhur i popullit për me bo ato, sigurisht që kisha me përcaktue, dhe më thonë, vjetë e mija të kuqe kishin me qenë aty, ku nuk rizikohet e ardhmja Kosovës. A mendoni që me veriune e Kosovës do të rizikohet e ardhmja? Në qovë se Kosova... Po sigurisht, po ma para për shamu kësha pranu me që Kosova me të zonë më obligu, me thonë që ju pagujmë që kash pare, që kash miliard, ju jepim pare, veç një nani. Mendojnë që Kosova ka kapacitetet tila? Po tani, asko, sigurisht që nuk është e asa dhe një cent se kësha do me dëshirë. Po mendojnë nuk është që na i kemi borç Serbia në ka borç neve. Po sigurisht. Por tash... Serbia nuk ka nevoj për njohin e Kosovës, sepse kombi sërb është njohin nga Kongresi Berlinit me 13 korrikt vitit 1878, edhe aj nuk ka nevoj për njohin ma. Ne kemi nevoj për njohin, se nuk këto përdoret
për politikanëve tonë një term që shërak njohja reciproke. Po në fakt Serbia nuk ka nevojë për njohjen e Kosovës. Na kemi nevojë për njohjen e Serbisë. Po të kalojmë tek pjesa e fundit, sepse ka përfunduar veç koha ku ne komentojmë fotografitë të personaliteteve dhe figurave pra politike në Kosovë, shohim foton e parë për sonte. Është Albin Kurti. Si e përshtoni figurën e ti? Spari, nëse flasim për profilin e ti, ajo është trim, është ndoshta ma trimin Kosovë përveç meje Adem Jasharit, Adem Demaqit, dhe mund që i konsideroj trimat më të mëdhenj në Kosovë. Ta më falë për jo modestin që edhe vetën e konsideroj aty në këtë qëshëri të famshme. Edhe Albini bën pjesë në sigurisht më atërimi o për i krejtë klasës politike të Kosovës, mas ti mundet marrë Ramush Haradinaj. Edhe tjetër është tërguar dhe më dhe me qeverisën dhe që është ma i pakorrupturi dhe ka luftu korupcionin ma, ose ka shprej premisat e luftimit korupcionin në mënyrën ma të drejtë, ka bërë gabim fatal në politikën e jashtme që i ka shkaktuar dhe shkatrimin në qeverisë. Nëse do të shumë vete akuzojnë që kështë si Hitleri ose Enver Hoxha, Hitlerin Albin Kurti asë që i ka lecu, se shijet për i veprimi ati që se ka lecu, edhe do të ishte mirë të lecante, dhe më thonë, i kam që gjuru që duhet të lecaj, dhe është për të mirën e ti me lecu. Enver Hoxha e ka lecu, dhe po mdoj propaganda në enveriste, e ka galtitur ajo që akoma gjenerohet në shkollat tona, por nuk është enveres, ashtë që akuzojnë. Më të e për do të profili ti e politike për në gjanë fanolit, i cili po ashtu ka bëhë gabime fatale në politikën e jashtme, edhe i ka kushtu humbjën e pushtetit pas 6 muje në pushtet. Albini, edhe më thonë pas 50 dite, ka ra qeveria ti. A mendoni që do të fitoj për sëri, që ose do të kemi zhjene? Nuk i dihet, por sigurisht ajo është figurë politike që e konsiderushme edhe që mbetet në skenën politikë, pa arsisht nëse bjenë prej pushtetit, apo do të shkojnë borga, se do përmëndoj prapë se prapë e ka vlerat të cilat gjithësësi e mbajnë në skenën politikët e Kosovës. Kalojmë tek fotografia tjetër. Është presidenti Kosovës Hashim Thaçi. Përdallim për Albinit në politikën e jashtme është shumë më i rafinuar, shumë më, si të them, më i pranushëm për kushtet që ka Kosova. Prandaj, ky betejën me, e ka pas betejë jetë avdekje, kuptimin politik, me Albin Kurtin, dhe ky, dhe sa betejën e branshme ka humbur dhe Albin Kurtit, e ka fitu betejën e jashtme, edhe e ka mashtru, ka qitë në skia, si të thejmë, Albin Kurtin. Profili ti politik, më te për Injan Ahmed Zogut, dhe të thotë, nuk e ka problem me ndryshu qëndrimet, nuk e ka problem me gënyu, nuk e ka problem me, dhe më thonë, gënjena dhe kur edhe në që krejt auditori që përndë gjënë, e kuptojnë që po gënjen, se ka këtë problem. Aje që farë kë e kuptonë, është që për shambull në momente që Amerikanë të arrinë një marveshje me Serbinë, kë shkone në nëshkunë së mbyllazi, edhe prandaj qëndrimi ti në këtë drejtim është shumë e i drejtë se sa i Albin Kurtit, sepse me kundërshtim asë gjë nuk bënë. Marveshje që i nëshkunë nuk i ledzonë, sepse e din që nuk donë me ngarku vetën, një pëse nuk është njëri që nuk lexon. Kjo paka shumë është profilin. Kalim të fotografia tjetër. Është Isa Mustafa. Po, politikani më i zhdervjallët në historinë e Kosovës, që i kam mbjetu gjitha regjimet, në aspektin moral, kë është të rguë më i keqë, do të thosha, sepse dhe të gjithë njëzit që e kanë përkrahur, i ka zhgënyur, përfshi
Fatmir Sidiun, Ibrahim Rugovën, këtë Yusuf Zinullahun, që ka qenë kryeministër i tij në kohën e Raman Murinës, më thonë, që ka marrë, e ka bërë ministër, Azem Vlasin, tani për Mahmud Bakollin, që e ka bërë kryetar i NIS, nuk e di nëse ai ka qenë i pendum apo jo, pse e ka bërë kryetar të NIS, sepse ka vdekë Mahmuti dhe atëherë nuk e kam pyetur kur ka qenë gjallë, por të gjithë të tjerët, të gjithë janë penduar pse e kanë ndihmuar, edhe i ka me një sukses shumë të madhë, ka rritur me i ndryshu të gjitha këto regjim. Ka qenë shumë konsekuent në ndjekin e interesit e ti, edhe nuk fare nuk ka pas skrupuj, ka qenë më i pas skrupull ti në kuptimin e me i tratu miqtë vetë. Edhe kjo nuk e ka problem me gënjy, me ndryshu qëndrimet, absolutisht, dhe më thonë, si është, kur diskuton rezonushëm, dhe më thonë, bëndshëm, por ajo që farë, ata që i kanë për cilë, dhe më thonë, aktivitetin ti shojnë që ajë të nënkohën bazë e karierës ti politike është mashtrimi. Kalim të fotografia fundit për sonte, është Ramush Haradinaj. Ramush është trem, po mendoj është matrimi mbas Albin Kurtit. Trimnin e vetë ka tregu jo vetëm luftë, natyrisht, edhe ka tregu edhe në edhe pas luftës me veprimet e veta. Ky ka komunikim ushtarak. Nuk e di më kanë ta krahasojnë nga skena politike e historike e shqiptarëve. Do shta do duhet mendoj ma gjatë për me gjithë po mendoj profilin e ti politik. Në komunikim është shumë lakonik, nëse kupton një gjë që është e mirë për vendin, aja dhe me njëherë e realizon, por nëse nuk arrin me sharun, atërish nuk e bon. Por ka një problem që do të me një fjalimi, nëse nuk e kupton atë mesajnë që e japë me një fjali, fjalin e dytë nuk e dhe gjanë. Sëpse, se t'ja thush dy fjali, a veç e kuptan që po filozofu, o, diçka të filozofu, edhe të fshin. E menjanon, po. Të menjanon, nëse arrin me aspigu me një fjali, se qa po danë, edhe, ose qa është mesajnë, është shumë ekspeditiv, edhe e realizon me njëherë, ato, kur din që është mirë, aji me njerë të cytët në zbatim, nuk heziton me zbatu një dishka që e kupton që është mirë edhe në interes ti ose në interes të vendit. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetur, t'jeni pjesë të këti emisioni, ne sigurisht besoj do të takojmë edhe emisioneve të tjera me ndonjë temë më konkrete, sepse jemi munduar që ti përmbledhim kështu gjitha temat në pikat të shkurtra, dhe është pa mundur ndërsta që të flasim gjithë për veprimtarinë tuaj. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Ju faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi edhe një herë. Të nderuar teleshikues, kaq sa i përket këtij emisioni, ne do të takohemi javën e ardhshme, deri atëherë mirëmbëçje.